Kjo është Dua Lipa dhe kjo jam unë. Ma 100 komente në ditë ku më krahasoj me Dua Lipën si live si në rrjetet sociale. Gjashmëria është e dukshme megjithëse unë nuk e shoh. Madje kur bën Google emrin tim dalin dhe fotot Dua Lipës. Kam provuar shumë herë t'ia marr vëmendjen, por s'ja kam dalë. Këtë video po e bëj që ta çepni gojë një herë e mirë, se bisha ka. Special ka. Gjithsesi me këtë video shpresoj t'ia vjet zemrën Dua Lipës. Kjo është kanali. Edhe famën. Kjo është kanali Hindës. Nuk kam një intro ta marr, kështu që po përdor këtë derisa. Të kem një intro, tamam? Hey, what's up you guys? Yes, if you're new, welcome. If you're not new, welcome back. Në këtë video kam vendosur të rikrijoj fotot ikonike të Dua Lipës. Nuk është se ka foto ikonike, actually, si që mund të kenë dipat e tjerë, por ka disa foto që mua më kanë ngjerë në mendje. Pra, se të filloj video, dhe para se të shkruani komente. Oh my god, jam në gjanë fare Dua Lipës. Ma thonë, nuk e disa herë në ditë, kam që 14 veqesh, ma thonë ditë për ditë, do më thonë gjithë njerë i më thotë se një Dua Lipës. Unë nuk e shof, kështu që para se të lini komente negative, unë nuk mendoj se një Dua Lipës fare, nuk mendoj fare se enjoy Dua Lipës, vetëm një dy herë mund të kem parë like fotot e mia që kam hedhur në Instagram dhe mendoja se kishte hedhur Dua Lipa kur e shifja në feed dhe pastaj në like gjysmën e sekondit të tjera kuptoj që isha unë, po që jo, nuk mendoj se enjoy Dua Lipës, po e bëj këtë video vetëm se ma kanë kërkuar disa prej jush dhe po e bëj për qef. Mendoj se njerëzit e pëlqejnë të faktin që unë enjoy Dua Lipës në sytë atyre dhe mendoj se dhe kjo video do i pëlqej. Pas gjatë më shumë kam gjetur disa foto që mendoj se mund t'i rikrijoj tamam dhe të vazhdojmë direkt me foton e parë. Atëherë, kjo është fotoja e parë që kam zgjedhur ta rikrijoj. Mendoj se është e lehtë për ta rikrijuar, nuk mendoj se dukem si ajo në këtë foto. Te ky thoj do të vëj ca gura të vegjël me xixa. Në këtë foto duket sikur nuk ka penel, pra ka një pelinë shumë të lehtë, ka vetëm pak xixa ke syt, kështu që po bëj make-upin e Dua Lipës që ka në këtë foto dhe pastaj do i bëj thonjt bashkë me ju. Okej, okay, njoj pak e çmendur, nuk më pëlqen fare vetja me këtë make-up. Dukem shumë e çuditshme, dukem super e çuditshme, po që këtë make-up kishte Dua Lipa ka kjo fotoja, ka laps të bardhë këtu ke waterline poshtë syve, ka rimeri dhe ke qërpikët poshtë, ka këtë buskuq që e kishte mami një buskuq fix si kjo. Bëra edhe pak vetullat pak fare më të trashta këtu në fund, sepse kështu i ka dhe Dua Lipa. Nuk më pëlqen fare kjo look, po që nejse tani shkoj që të bëjmë thonjt, të ngjisim gura, xixa, gjë. Nuk di si do e bëj, nuk di a do e bëj dot, por që do e provojmë, do e provojmë. Kam nga këto like xixat e vogla që i kam bler atë kur bëj Euphoria, ai seriali për që nuk e dinë, është një serial që doli par vjet, më duket. Dhe kishin make-upe me shumë kështu xixa ke syt, si këto që po shihni tani. Dhe i bleva atë sepse po super trend, më pëlqenin shumë. Po që shqyrë që i pas kam ruajtur sepse na hyn punë këtë episod të sotëm. Atëri bish ta bëj këtë thoj. Kam të thoin e gjatë, do të bëj gjithë ato gjëra nëse. Kam këto xixat, kam një piskatore për t'i kapur gjitha një nga një dhe kam ngjitës qërpikësh. Okej, okay, bre, gjithë thojnë me këtë ngjitësin. Nuk me ndova këtë qëpark, po që tani për më shëtësun pak fakti se si do i heqë këto. Nuk dja do i heqë do. Edhe njëtë nko për me ndoja ajo ose aji që i ka bërë thojnë të Dua Lipës, like, a i ka bërë këtë gjë, i ka marrë gjitha këto një nga një dhe ja ka vënd. Po thoj se kam barruar, në fakt për me ndoj dhe thjesht a le kështu dhe në një aplikacion, like, thjesht a shtoj më shumë kur ta editoj foton. Po e le kështu, kam bërë një punë shumë të mirë me ndoj unë, normal që nuk janë ish blingy and glittery, si që janë thojnë të Dua Lipës, sepse nuk janë diamante. Ta im të gjithë si qëllë vesh, këtu duket sikur ka veshur një bluze me diçka të varur këtu, nuk dua të them si çarçaf, po që ndoshta do vini çarçaf këtu sepse nuk kam një bluze të tillë. Flokët i kam njësoj, lek thjesht me viz në mes, do të gjej ndaj pal vath që të përshtatem me këtë. Po gjej çfarë mund të vesh, vathët dhe do shihni lukun e përfunduar të kësaj fotoje. Ja. Nuk e di si Dua Lipa e kam mbajtur këto thoj, sepse jam tërë kohës dhe kështë këtë thoj kështu nuk do të prega zgjë me këto se kam frikë mos të mbinë gjitha këto gurat. Nuk kam një bluzë si kjo, kështu që mendoj se më vërtet do vinë në klofi o stiku, në qarqaf, në nuk e di, në gjë kështu që të silky, ose në këmish në atë. Sa jemi është i tmerë, shumë të ishkam dhe një bluzë më mund të shkurtra. Hey guys, so today we're going to shoot in a random location and show the outfit of the day in a random location. Kam futur këtë crown kështu se ajo shumë ka jau këtë fote dhe kam marrë një këmish natë dhe kam vënë në këtë lloj forme. Okej, duke më vërtet thjesht si një njeri të çmendur, kam kap me kap se flokë kështu mbrapa. Ne provojmë ta bëjmë foto, thjesht do bëj fytyrën e vet që është like something like that. Vesha këtë, e di që nuk duhet fare si ajo që ka Dua Lipa. Nuk di fare si do të bëj këtë shprehje në fytyrë që bën kjo sepse ngjaj super të çuditshme, por që le ta provojmë.
asnjë sukses drejt tani. Nuk e di, ndoshta edhe me Photoshop nuk e rregulloj dot këtë foto që kam bërë dhe kam bërë gjithë këtë mund kot. Kjo është fotoja pasi e bëra në Photoshop dhe më duket më arrir se ç'më ndoja, kështu që mendoj se ai mund nuk u bë kot në fund të fundit. Po që nëse kështu janë videot e YouTube-it, mezi po e heq këto by the way. Nëse unë do shoh në foto tjerë Dua Lipës çfarë mund të bëj përveç atyre që kisha planifikuar për të bërë më vonë, like kisha planifikuar 3 foto, tani mund të bëj 4 përderisa kjo foto ishte dështim. Dhe jo hoqa këto by the way, dhe thjesht e kam thonë super të ngjitshme. E kam të shpifur. Okej, pasi fotoja parë dështoj komplet. Tham që të një foto tjetër që mendoj që është shumë lehtë për të bërë. Thjesht në bënë fëtyrën serioze, si që jam në gjitho foto timen, sepse ma shpif të bëj. Një fëtyrë tjetër që është përveç se tri këshu. Thjesht do kap pak flokët, është kjo fotoja këtu. Nuk kam një bluzë të zezë me graphics, por shetë më të bëj Photoshop tani që mendoj. Kurse backgroundin mendoj se disa kafe më të kenë këtë background, di një kafe që i ka dritarit këshu, vetëm se janë super të vogla. Po bëj make-upin dhe flokët dhe shitemi. Atëherë kjo është looku i përfunduar, kjo është make-upi, këto janë flokët, nuk e di nëse janë tamam siç ka ajo. Po çka make-up më pëlqen shumë, nuk më shkojnë shumë flokët kështu, duhet të rrugën pak si vez. Tani është bërë pak errësir. Nuk e di sa e suksesshme do jetë kjo foto që do bëj tani, sepse aty kishte pak dritë mbrapa. Tani po ikë aty dhe shohim se do dalin fotot. Arritëm ke lokali që ka një dritar të ngjashëm me këtë, është kjo këtu. Nuk e di sa e ngjashme është, nuk e di se do dalin foto, po që do mundohemi ta bëjmë sa më realistike. Okej, okay, pra i bra fotot. Kjo është fotoja përfundimtare, mendoj se ka dalë më suksesshme se e para. Normal që do ditë më suksesshme sepse e kam mbytë me Photoshop. Po ende shkojmë në locationin e radhës, locationin e tretë dhe do bëj foto aty që prap nga si më ka shkuar çdo foto deri tani, mendoj që do jetë pa suksesshme dhe ajo. Pra kjo është një video pa suksesshme. Nëse nin ditë që ne lokacionin e tretë. Tu është locationi i tretë. Nuk e di, po të gjitha fotot më duhet se po dalin shumë dështim edhe nuk e di pse po provoj akoma të bëj foto të tjera, nuk e di pse jam akoma duke vazhduar videon. Për një kapeli, nuk është tamam si kapeli a Dua Lipës, është bucket hat. Dhe do provoj të shoh sa mund të arrij këtë foto të Dua Lipës, që është kjo foto këtu, by the way. Nuk e di për kësht outfiti më i çuditshëm që kam të shenjë njëtë në tim, është është kjo bucket hat, është kjo bluzë, është e fukë me këshu, jam tuta me rip. Më thonë duhet pak ata mam vesh, janë tutje duke ta mam, por nuk e di nëse do shifja në rrugë, do e kuptoja që ka vesh apo jo, dhe tjesht duke sigur ka marrë, që më ka dalë pare aty në shpi dhe i kam vesh. Kënë e se këto fotot e fundit më duke në sikur duren pak më ta mam nga të tjerat. Kjo është fotoja përfundimtare, më ndaj se ka dalë pak më realistike nga të tjera, ka dalë më sukseshme. Kjo është video, shpresoj ta keni pëlqyer. Ishte bukur që të kaloj një ditë si Dua Lipa ta mam, sepse çdo ditë ashtu e kaloj, por që këtë ditë e kalova me gjithë vullnetin tim. Lini koment poshtë nëse doni të bëj një part 2 ose të bëj foto si disa personazhe të tjera që mund t'i ngjaj ose lini koment më komentoni se ngjaj tjetër përveç Dua Lipës. Shumë faleminderit, bëni like, share, subscribe, koment dhe shihemi në videon e radhës. Bye.